Edhe Zoti don edhe vlerëson popullin shqiptar. Cili është mëkati më i madh? Botën nuk ndryshohet nëse nuk ndryshon zemra ime. Kështu ndryshojmë botën. Ke një rast në një dëshmi të një njeriu i cili të ka ardhur dhe ka treguar që ka dëgjuar zërin e Zotit? Unë besoj se njeriu sot më shumë kërkon Zotin si kur. Ju jeni drejtimi më mistik i katolicizmit. Cili është ndryshimi midis mistikës edhe fesë? Përpara kam pas shumë frikë. Je martuar ti? Gjithmonë kam andru për me pas edhe unë familjen e madhe si është familja ime. Tash jam 37 vite, nurgesh, edhe nuk kam frikë vdekjen. Përpara kam pas frikë vdekjen, më dhe me thënë nuk kam frikë vdekjen. Nën, çfarë do t'i thoshe njerëzve që janë aty jashtë, janë në vuajtje, por që nuk besojnë te Jezusi? Kjo është dhurata më e madhe sipas meje që Zoti na ka dhënë, liria. Përshëndetje, sot jemi ndryshe, nuk jemi në studio. Dhe i ftuar i radhës është një njeri shumë special për mua. Do shkojmë aty ku komunikohet dhe dëgjohet vetëm zëri i heshtjes. Mbëritëm këtu, ku bota zbehet dhe mbetëm vetëm pëshpërima hyjnore. Dhe jetojnë ata që zgjedhin rrugën më pak të udhëtuar, një rrugë vetmie dhe qetësie të shenjtë, ku çdo frymarrje bëhet lutje dhe çdo çast një hap drejt pafundmes. Mirë, është e pazakontë për mua që të bëj një intervistë kështu pa skandalove. Pse po ndodh kjo? Pse jam unë mas këngjellave? Jo, jemi të dyja. Të dyja, ti je për mua mas këngjellave. Kjo është për shkakun e jetës sonë. Pasi jeta jonë është krejt, si me thanë, me këtë shikim drejtume drejt Jezusit. Edhe krejt ditët tona kalojmë në këtë mënyrë që mundem me folë me dëgju zanin e Zotit. Për këtë arsye kemi nevojë për heshtje, për me dëgju atë që Zoti na flet, edhe kemi nevojë për heshtjen brendshme edhe jashtme. Edhe këto kanxhellat na mundsojnë me pas brenda ku jetojmë në një ambient në heshtjes. Në një farë mënyrë mundem me thënë se kanxhellat janë si shkretetira artificiale në një mënyrë. Se përpara, në fillimin e krishterizmit, njerëzit kanë shku në shkretetirë, me u kushtu jetën lutjes, dhe tash ne nuk shkojmë në shkretetirë, tash bam shkretetiren midis popullit.
Dhe sa vjetë ke ti në këtë shkretirë? Unë kam gjithë së bashku 37 vite në Kroaci edhe tu në Shqipëri 22. 22 vjetë në Shqipëri? Po. Po, çfarë ju shtyu ju si motra të vini në Shqipëri nga Kroacia dhe të ngrini këtë klauzur? Për në fakt ka kenë një thirrja e Zojës Bekume, që një motra jonë, motra Maria, e ka pa në andër, se Zoja Bekume e ka thirrë, ajo e shqiptare, motra Maria, edhe ka thënë eja në Shqipëri, sepse kishe shtu rëzu eja edhe temelo Karmelin në Shqipëri për me ndihmu kishes. Kjo ka kenë ajo e para, e maj kryesore. Atëherë pastaj kanë ardhur në kanë thirrë ishi peshku që ka kenë këtu, që kanë studiju në Zagreb, Monsignor Dorgjergji, Monsignor Lucian Pasdrit, ata në kanë thirrë. Atëherë kush prej nesh prej motrave ka një brenda vetes se Zoti e tret, atëherë jemi lajmëru 5 motra e kështu kemi ardhur këtu. Keni ardhur në Shqipëri? Po. Po cili është misioni? Përse keni ardhur këtu? Çfarë bëni? Se njerëzit aty jashtë shikojnë që janë disa motra, e respektojnë këtë pjesën tuaj, e respektojnë përkushtimin, lutjen, por nuk e kuptojnë. Po. Pyetja është shumë interesante sepse lutja ne mundemi me lut edhe prej Kroacie, prej Shqipërinë. Edhe si edhe tash që jemi tu në Shqipëri mundemi me lut, edhe lusim edhe për ata që janë në Ukrajinë, që janë në tokën e shenjtë, ku është lufta, por është ndryshe. Është ndryshe sepse Jezusi ka thënë se dashnia fillon prej shtëpisë sate, duhej e afërmit tanë përpara. Do të thënë, ne mbasi kemi ardhur në Shqipëri, ne gjaja e parë që ne lusim për kishën e Shqipëri, për popullin shqiptar. Edhe një gjë tjetër, është ardhja jonë është shenja e Zotit se Zoti don këtë popull, që nuk ka hjek dorë prej popullit shqiptar, edhe Zoti don edhe vlerëson popullin shqiptar. Po. Si don Zoti popullin shqiptar në cilën mënyrë? Në këto 22 vjetë që jeti këtu. Zoti don popullin shqiptar si të gjithë të tjerët, edhe i lëm zemra për ta, për çdo njarin, sepse don me shpëtu çdo njarin. Çdo njarin prej shqiptarëve, e don me pru në Shqipëri dashninë e tij, edhe shpëtimin e tij, edhe lumturinë, sepse nuk ka lumturi pa Zotin. Pak më përpara, më the që lutja mund të bëhet edhe për së largu. Po. Mund na shpjegosh, kjo është pjesa më mistike, besoj, e fesë. Si ekziston kjo lutja? Si funksionon lutja dhe për së largu? Patjetër lutja është dashnia. Lutja është një marrëdhënie e thellë me Zotin, me Jezusin, edhe për dashni, për Zotin nuk ka kufi, nuk ka këngjella, edhe nuk ka to damjet e as kohore, as me kilometra, po. Sepse dashnia arrin gjithkund. Çfarë ka fuqi dashuria të bëj, Nan? Gjithçka, ajo ban gjithçka. Mua personalisht me pëlqen dashuria, pjesa e dashurisë që quhet mëshira. Zoti me mëshirën e tij mundet me nxjerrë diçka mirë për ne. Edhe nëse një njeri ka ra shumë poshtë, kjo dashnia e mëshirshme rikrijon njeriu prap. Pra, kur më thua njeriu ka rënë shumë poshtë, po. Çfarë të kuptoj? Sepse unë në mënyrën time, me studimet e mia, të rënë shumë poshtë kuptoj në një moment kur ty të ka ndodhur një fatkeqësi, në një moment kur ti je shumë i dobët, në një moment kur je mërzitur nga gjithë kjo jetë shumë e shpejt apo më presion i jetës. Çfarë kupton ti me këtë ka rënë shumë poshtë? Ajo që ka rënë shumë poshtë që ka haru Zotin e ka haru afërmit. Do me thënë ka rënë me katë.
Kjo është shumë poshtë. Kjo është fatkeqësia më e madhe që ekziston. Po nga një klerik, më ka thënë që njerëzit mendojnë se vetë mëkati, më i madh është mëkati fizik, por nuk është ky. Jo. Cili është mëkati më i madh për qenie njerëzore? Mëkati më i madh është krenaria sipas meje. Krenaria edhe ajo që për fat keq shumë herë ndodhet, jeta në mos, si me thënë, në dy fytyrësi. Si sheti këtë lidhjen të njeriu të sot me Zotin? A ka qenë kështu kontakti dhe lidhja e njeriu para 2000 vjetësh në lidhje me Zotin? Unë personalisht mendoj edhe që kam eksperiencen edhe me shumë kontakt me njerëzit si vinë, unë besoj se njeriu sot më shumë kërkon Zotin si kur. Njeriu i sotshëm ka shumë etje për Zotin. Shumë. Si e kupton ti këtë që njeriu i sotëm ka shumë etje për Zotin? Prej problemeve që ka, edhe prej ati që ai dëshiron diçka, kërkon lumturinë, kërkon dashnin. Edhe kjo është kjo etja për Zotin, sepse vjen prej thellësitë të zemrës, se Zoti është dashnia, edhe Zoti ka vu këtë etjen në ne, edhe njerëzit kërkojnë këtë, por shumë herë i kërkojnë në vendet e gabueshme. Kush janë vendet e gabueshme? Vendet e gabueshme është gjaja e parë me u kënaq. Me u kënaq në jetën e përditshme me gjanat e botës. Edhe kërkojnë në dashni njerëzore, kërkojnë këtë lumturi. Dikush kërkojnë në biznes, në pasuri. Dikush kërkojnë me kalu kohën të urtu që di unë. Dikush kërkojnë në keng, dikush kërkojnë në drogë për fat keq, dikush kërkojnë në seks për fat keq, edhe gjanat e tjera. Edhe nuk gjenë. Atëherë shkon edhe kërkon edhe më shumë, edhe nuk gjenë. Nan, nëse do na dëgjonin tani në këtë moment, do thoshin që nana po thotë që ne nuk duhet të bëjmë biznes, ne nuk duhet të bëjmë seks, ne nuk duhet të dëgjojmë muzikë, ne nuk duhet të kënaqemi me jetën e përditshme. Çfarë është kjo jeta pastaj? Ja, gjithçka duhet me u kënaq, por atje nuk është lumturia. Nuk është. Të duhet me pranu. Lumturia është vetëm takimi in me Zotin në thellësinë e zemrës sime. To është vërteta. E to duhet me pranu. Dhe si të dallojmë ne zërin e Zotit në mes të kësaj zhurmë kaq të madhe? A din çka? Zoti flet çdo njërin prej nesh. Atëherë Zoti flet edhe nëpërmjet njerëzve. Zoti flet edhe nëpërmjet ngjarjeve. Ke një rast që të na tregosh një dëshmi të një njeriu i cili të ka ardhur dhe ka treguar që ka dëgjuar zërin e Zotit. Edhe nuk është, sepse në psikologji unë do thosha që mund të jetë një deluzion, mund të jetë një halucinacion i veti. Pra nga ta dallojmë që ky njeriu është në gjendjen më të mirë, më të shëndetshme, mëndërisht, por po dëgjon zërin e Zotit. Të janë tash dy gjanat që i kam thënë përpara, zani i dërgjegjes që dëgjon çdo njeri. Kjo është diçka shumë e subtile, shumë e thjeshtë, shumë thellë. Shumë herë ajo që na vërteton a është zani prej Zotit se sipas fryteve që prodhon ky zan. Edhe nëse ajo që ka thënë, që ka dëgjuar personi, është në përputhje me fjalën e Zotit. Nëse nuk është në përputhje me fjalën e Zotit, nuk mundet me kenë zani i Zotit. Nëse është me përputhje me fjalën e Zotit, atëherë duhet me pa a është vërtet Zoti ose personi ka shpik diçka vetë. Po. Se ndodh që njeriu mundet të jetë edhe në këtë gjendje mendore. Por Nan, ju jeni drejtimi më mistik i katolicizmit. Rregulli karmelitan. Se kanë edhe
tjera si me thënë, Më thella? po, por nuk janë këtu, Ku janë? janë kartuziant, edhe cistërcit me duket se janë ka në Itali edhe po në përbot ka. Unë jam një nga njerëzit që vazhdoj kërkoj të mistika, Po. Më tërheq, Po. më trëmb. Po, po. Cili është ndryshimi midis mistikës edhe fesë? Mistika në kishën katolike, ose mundem me thënë në krishterizmin, është gjithmonë e lidhur me dashni edhe me njeriu konkret. Themelusja jonë, që është Shentja Teresa e Viles, ajo është quhet në kishën katolike doktore mistikes, se ka shkruar disa librat për këtë rrugën e mistikes. Njëra që është ma e fortë, ma e njoftën, është Kështjella e Brendshme. Kemi, falë Zotit, kemi përkthyer në gjuhën shqipe, kush është interesuar mundet me lexu. Në këtë libër ajo përshkruan këtë ecjen e njeriut shpirtnore nga fillimi kur njeriu praktikisht hala nuk është i besimtar ose pak beson, fillon me lutë, edhe deri te majën e lutjes, ajo thot 7 lloma. Fundi i lutjes, do me thënë përsosmëria e lutjes, është takimi me Zotin. Ajo thot martesa me Zotin, to është fundi. E kjo është fundi i mistikës. Po që është fundi mistikës në krishterizmin, ajo shkruan, nëse vërtet do të me kenë personi shpirtnor, duhet me kenë si Jezusi shërptori i të tjerëve. Do me thënë, kulmi i mistikës është dashnia për të tjerët. Me kenë i aftë me shërby tjerëve, por në mënyrën duhur si Jezusi. Kjo është fundi mistikës, to është mistika. Në këtë rrugtim ndodh edhe gjanat e tjera që mundet me ndodh si njerëzit kanë qef me dëgju mistikës, to janë fenomenet e ndryshme, vizionet, levitimet, to lokucionet e brendshme që quhet që janë to zanet që Zoti flet, në mënyrët e ndryshme brendshme, janë ekstaza. Njerëzit do të dëgjonin. Po. Por prap janë shumë të interesuar për të ditur a ka ndodhur levitimi. Unë kam lexuar tek shendja juaj, Teresa Viles. Po. Ka levituar. Gjoni kryqit, po ashtu. Tani ekstazën nuk e kuptoj. Ekstaza është gjendja e shpirtit ku personi përjeton një hir shumë i madh me Zotin, një afërsinë e Zotit, Zoti jep diçka, një dhuratë e madhe, edhe kjo është kaq e madhe që trupi nuk reziston. Thjesht nuk reziston me kaq shumë dashni, edhe thjesht bjen në ekstaz. Nuk përballon dot. Dhe si është rënja në ekstaz, domethënë fizikisht? Fizikisht thjesht është si duket, por nuk është. Duket si me pasra fik, por nuk është. Se njeriu qëndron kështu i ulun, por nuk reagon, nuk dëgjon asisen. Pra është si një lloj mpirje. Po. Edhe por to zakonisht nuk zgjatet shumë, nëse është rregull. Nëse është prej Zotit, se Zoti nuk jep shumë. Nën, ke parë, ke përjetuar, ke levituar ndonjëherë? Levituar s'kam kur. Nuk e levituar, okej. Në një motra juaj aty brenda? Vetëm me mendime, jo. Jo, po. Dikush ka parë, po. Unë personalisht jo, po dëgju po. Dëgjuar çfarë? Po zanin e Zotit, flet edhe kështu. To po, to dëgjohet shpesh. Ke frikë nga larg qofti që ju i thoni? Apo qof largu? Qof largu, Okej. po, ose djalli, ose kështu. Po. Me thënë drejtën, përpara kam pas shumë frikë,
pak. Tash jo, nuk kam frikë, por lutem Zotit gjithmonë për mos me zënë në kurth ai. Kjo është, sepse ai gjithmonë është i gatshëm për me të hangër, por ai nuk është Zot. Djalli nuk është Zot, djalli është më i dobët si Zoti, edhe gjithë kush është me Zotin e fiton. Zoti fiton. Dhe dalim tek ajo që thuhet se Zoti na ka lënë ndërgjegjen e lirë ose vullnetin e lirë. Dhe nëse ne nuk duam askush dhe asgjë nuk mundet na bëj keq, dhe ne jemi qenia më superiore në këtë dimension. Zoti, kjo është dhurata më e madhe sipas meje që Zoti na ka dhënë, liria. Edhe me këtë ne përgjajmë Zotit. Edhe me këtë liri Zoti na ka dhënë mundësi me thënë jo edhe Zotit, edhe po Zotit. Për njëjtin gjë mundem me thënë po djallit ose jo djallit. Ne besim të lirë. Këtë lirin nuk mundet me na marë askush. Mundet me kenë kufizim, liria kufizume, prej smundjeve, prej mekateve, ose prej gjanave të tjera, kufizume, por në thellësi, lirin nuk mundet me na marë as djalli, se nuk ka këtë pushtet. Nan, po nuk është privim i liris të një vajze të re, 18 vjeçe, të hy në manastir? Jo, nuk është, sepse kam artë unë vetë me lirin time. Po. A ka dashur familja jote? Ka dashur, nuk ka dashur familja ime, por ka pranu. Ka pranu. Se nuk ka kënë lehtë. Nuk munde me thanë se ka kënë lehtë as për mua, as për familjen. Familjen pak më vështirë, por kanë pranu, se faleminderit Zotit kam një familje shumë besimtare, edhe kanë pranu kur kanë pas se unë jam e vendosur, edhe unë di që baj. Atëherë me kanë bështet gjithmonë. Po. E si ka qenë familja jote? Atë merr mallet ty për këta njerëz? A din që, me thënë drejten, familjen time unë kam gjithmonë me mua, edhe jemi lidhur në mënyrë shpirtnore. Po, unë jam nga një familja e madhe, vi prej Kroacie, jemi 10 fëmijë, unë jam fëmija më e vogël, 10 leta. Kam pas një fëmijëri shumë e lumtur, dhe gjithmonë kam andru për me pas edhe unë familjen e madhe, si është familja ime, sepse për mua jetën e familje ka qenë një ideal, se vërtet kemi kalu shumë mirë në familje, basi kemi qenë shumë edhe vërtet kemi pas shumë gëzim, dhe prindërit e mi kanë dashur njëri tjetri shumë, nuk kam dëgju kur se janë gatru ose diçka të tillë, to nuk kam pas një rast. Kam pas rast me dëgju mamen time si është e kënaqur se unë edhe vllai përgjigjem babit, se ajo don babin më shumë si veten, edhe kështu që për mua ka qenë, unë jam si vajzë e vogël, me kujtohet se jam kënaq me këtë sjelljen e mamës. Edhe shto, po, ideali im ka qenë familja, me kriju familjen, edhe por si jam rrit, kam shku në shkollë, edhe me ka interesu shumë, edhe me ka, si me thënë, me ka me gjepsur shumë këcimi, muzika. Unë kam ditë me këty orë të tëra, pa pushup, në atë kohë nuk ka kënë disko, kam kënë të shtëpia ime kam si. Edhe për mua ka qenë diçka shumë e bukur. Edhe me ka tërhjek shumë bota, mund me thënë, me ka tërhjek shumë bota, me ka tërhjek moda, me u vesh, me u regullu, si vajza e re. Por kur unë gjithmonë kam shku në kish, gjithmonë kam lut, por nuk kam pas një marrëdhënie
personale me Jezusin. Kam lutë, për ma shumë kam lutë se kam pas një drojtje, një frikë. Por kur kam taku Jezusin gjallë, atëherë kam fillu me lutë ndryshe, atëherë jeta ime është ndryshu krejtësisht, edhe nuk kam pas ma interes për këto gjana që me kanë interesu për para. Thjesht kanë zbet, po. Je martuar ti? Ja. Po me Jezusin? Ja, me Jezusin po. Na. Me Jezusin po. Me Jezusin po. Po. Jam unë për kasë ti. Po, krejtësisht. Dhe mu me pëlqen shumë me thirë vetin se jam nusja i Krishtit. Është një dhuratë e madhe për mua, një dhuratë e pameritume, vërtet një dhuratë që krejt jetën mundet si me tanë, me përpunu, me kërku, hala me hinë ma thellë, me kenë ma thellë nusja e ti, edhe kur shikoj, kur mendoj për këtë, gjithmonë me ma gjeps dëshnia e Jezusit që ka pas për mua e që ka, edhe tash për mua, që me ka thirë, që me ka dhanë këtë durat, me kenë nusja e ti. Po. Edhe është një gjë shumë e bukur, kur me ka thirë, me kenë nusja e ti, me ka thirë për me hek dorë për martesën njerëzore, për me gjithashtu me pas fëmijë, edhe kështu. Edhe në fillim kam pas shtyrë, basi andra ime ka kenë me kriju familjen, por ja kam dhanë këtë dorat gjithashtu ati, martesën kam dhanë ati, gana ime dorat. Por tash jam 37 vite, murgesh, mas kanxelave, si kemi thënë, edhe nuk përshoj me kene ma gjepsur prej kësaj thirrje që me ka dhënë Zoti, me kenusja e ti. Në këtë mënyrë unë mundem me jetu amësi shpirtnore, me pas zemrën edhe veshin të zemra e Jezusit. A zemra e Jezusi ka në mendje me shpëtu çdo njeri. Edhe ai me thot se edhe ky njeri është fëmia jote, edhe ky njeri është gjithashtu, edhe për këtë njeri me lut. Edhe të ne vim shumë njerëzit, edhe vërtet unë i përjetoj për shembull nuk kam pa kur një njeri, kur vjen ky njeriu me thanë vështërsitë e veta, edhe kështu, unë e marr si fëmijë im. E unë lus për ta, edhe luftoj për ta para Zotit, si me pasken fëmija im. Edhe kjo është një gjë që me ma gjeps gjithmonë. Kjo është një dhurat shumë e madhe që me ka dhënë Zoti. Nan, më the që ju jetoni në virgjëri. Po. Si ndodh procesi fiziologjik, që do të thotë, ne lindim dhe kemi dëshira të mishit edhe të gjakut, dhe një prej tyre është edhe intimiteti, akti seksual. Po. Si mundeni ju ta përballoni këtë gjë? Se është çudi për të gjithë njerëzit. Mos të them edhe pjesën tjetër, që në diskutim të tillë i them motër Maris, dhe i them, po mirë, si mundeni ju ta shtypni, sepse për ne quhet shtypje. Edhe shumë qetë, ktheu kokën dhe më tha, ne nuk e shtypim, ne e dhurojmë. Po. Atëherë, po. Si ndodh ky proces? Po. Gjë e parë që duhet me pas parasysh është dhuratë që Zoti me ka thirrë. Do me thënë, kur Zoti me ka dhënë një dhuratë e virgjërisë, me ka dhënë edhe mundësi me jetu. Okej. Që do thotë nuk mundet çdo njeri ta ketë këtë. Jo, absolut. Çdo njeri ka thirrjen për me u martu, edhe unë, edhe mundësi, natyrisht. Atëherë Zoti jep disave dhuratë për me jetu në virgjëri.
Edhe me këtë durat, është si me çdo durat. Nëse do me zhvillu një durat, duhet me bashkëpunu me këtë durat. Me pranu. Me pranu edhe me bashkëpunu, edhe me kënë besnik. Si për shembull, një njeri ka duratën e këndimit, por nëse nuk ushtron, kur s'ka me ardhi deri të një niveli ose pikturon, nëse nuk ushtron me pikturu, kote ka këtë durat. Kështu edhe unë, se kam duratën me jetu në vegjëri, duhet me bashkëpunu për me zhvillu këtë durat. Edhe vërtet, gjithçka që Zoti ka kriju është mirë. Ne nuk kemi hekë dorë prej martese, sepse nuk është mirë. Është durat. Edhe unë seksualitetin tim pranoj si durat, edhe dorëzoj Zotit. Kjo është. Edhe nuk njihem veten se jam si me thanë, sakatume për këtë. Unë njihem shumë plot, edhe shumë në pace, e nuk më mungon gjatë. Dhe, më thoi që Zoti na ka dhuruar gjithçka. Po. Por ne në këtë jetë kemi dhe vdekjen. Po. Si e shikon ti? Edhe gjithmonë e lidhur me Zotin. Po. Unë vdekjen shikoj si një derë, si një derë për me kalu të jeta e vërtet. Mua me pëlqen shumë term tu në Shqipëri si përdoret kur dikush vdes, ka ndru jetën. Do me thënë ka ndryshu jetën. Kjo është për mua vdekja. Vdekja është vetëm kalim, një derë, që mundet me kenë edhe vështirë, sepse disa herë dera është e ngushtë, Jezusi thot me derën ngushtë, por është një derë që hapet edhe mas dere me pret Jezusi. Kjo është për mëndë. Je bindur për këtë? Po. Edhe nuk kam frikë vdekjen. Përpara kam pas frikë vdekjen, mundet me thënë nuk kam frikë vdekjen. Po. Dhe si e kalove këtë frikë të vdekjes? Sepse frika nga vdekja është shumë prezente te në njerëzit. Edhe konvertohet shumë thjesht në një ankth eksistencial. Si e ke kaluar? Thjesht me Jezusin edhe thjesht me lutjen. Sa më shumë jam e bindur në këtë ekzistencën e Zotit, edhe që ne jemi të lindur, si ka thënë një shëntresha jonë, një grua e re që ka vdek, ne jemi të lindur edhe nuk vdesim ma. Kjo është. Zoti na ka krijuar edhe nuk vdesim ma, ne jetojmë për gjithmonë në anëshin. Edhe sa më shumë jam e bindur në këtë, aq më pak kam frikë për vdekjes. Për vdekjes. Por frikë prej natës e errët. Prej vujtjes po, mund të me thënë se kam frikë prej vujtjes, edhe natës e errët, se kjo është një gjë shumë e vështirë, por gjithmonë e them Jezusit, kur Jezusi lejon një vujtje ose diçka, jep edhe hirin, edhe qëndron afër. Edhe unë them gjithmonë, o Jezus, unë shpresoj në ty. Kjo është ajo që... Dhe, nën, çfarë do të thoshe njerëzve që janë aty jashtë, janë në vuajtje, por që nuk besojnë te Jezusi? Kjo është shumë e vështirë. Unë kisha me thënë eksperiencën time, se askush s'mundet me dhanë rrugdalje e zgjedhje problemit tanë përveç Jezusin. Kjo është feja ime edhe eksperienca ime. Por mundet me thënë, shiko zemrën, atë që nuk beson, shiko zemrën tënde, shko të zemra jote, edhe atje keme gjetë. Nëse njerëzit do të mbanin mend një fjalë të vetme prej teje, cila do të ishte ajo? Mos keni frikë prej Jezusit. Na doli fjali tani nën. Aha. A nëse është vetëm një fjalë, atëherë Jezusi. Jezusin. Jezusi. Okej. Ne po vim drejt fundit, sepse pas fjalës Jezusit unë nuk kam pyetje, por ne kemi një traditë në podcastet tona që ti zgjedh 1 deri në 3 karta, i lexon dhe na jep përgjigjet e tua.
3. Sa të duash ti? Okej. Çfarë do të doje që njerëzit të pyesnin më shpesh? Me thënë drejtet nuk kam mendu asnjëherë çfarë do të që njerëzit. Nëse duhet me pyet diçka, atëherë me pyet për gjanat më të rëndësishme në jetë. Që janë? Më të rëndësishme në Po, jetë. cilat janë? Kjo është kuptimi i jetës, Zoti, dashnia, edhe kështu. Po. Nëse do të mund të ndryshoj vetëm një gjë nga bota sot, çfarë do të ishte ajo? Zemra ime. Zemra jote? Po. Dhe si do doje ti të ndryshonte bota? Po, edhe pas, normal. Sepse është e kotë, se njerëzit mundohen shumë me ndryshu botën, e botën nuk ndryshohet nëse nuk ndryshon zemra ime. Kështu ndryshojmë botën. Ndryshoj unë, zemrën time, ti, atëherë bota është ndryshume. Nëse do të futeshin në një lom ku ndodhen të gjithë njerëzit që ke tatkuar në jetë, për kë do kërkoj? Unë kisha me kërku Jezusin përpara. Atëherë, Po që ke takuar në anë? që kam takuar tu, po kam takuar edhe atë, edhe Jezusin kam takuar. Po, Okej. po. Unë kisha menduar një pyetje, Po. po që ty nuk të ra, nëse do t'i bëj një pyetje Zotit, cila do t'ishte ajo? A mendon me pyet Zotin ose me kërku prej ti diçka? Me pyet Zotin. Me pyet Zotin. Po. Unë kisha me kërku prej Zotit që të bushet zemrën time me dashni, si është dashnia e ti, të po, të kishte. A me pyet diçka, ati mendoj se jo. Mendoj se jo sepse ai është ka që mirë edhe nga një anë është kaq i madh i misteri që para ti vetëm mundesh me shiku edhe me hesht. Dhe ka të mjafton. Po, se është thanë në gjithçka. Po. Unë të falenderoj shumë, edhe është një nga bisedat që unë mësoj, edhe zhytem në këtë udhtim kaq të bukur, të mistershëm, të pa kuptim në ca momente. Çfarë do doje ti në këto momente sot? Po unë do doja që gjithë njerëzit të shpëtohen, edhe që të gjithë njerëzit të takohen me dashninë e Jezusit, që të pranojnë dashninë e Jezusit, edhe që gjejnë në ta gëzimin e jetës, që është vërtet, edhe që kuptojnë që jashtë kësaj nuk ka as gëzim, as kuptim, as shpëtim. To kisha me dashur shumë. Të falenderoj. Faleminderit edhe prej teje.